Pasi përfunduam me analizën e pyetjeve me alternativa për fragmentin letrar të tezës së maturës 2023, në këtë video do të merremi me komentimin dhe analizën e pyetjeve me shtjellim që e shoqërojnë këtë fragment. Janë gjithsej 7 pyetje. Pastaj do të merremi edhe me esen. E para, pyetja 28 është pyetje një pikëshe. Cila është figura stilistike që përdor plaku Gorjo për të portretizuar veten në pjesën e parë? Fragmenti ka tre pjesë të ndara nga njëra tjetra. Na duhet të shohim në pjesën e parë të fragmentit për të gjetur figurën letrare në të cilën portretizohet Gorjoj. E mbaj mend që në pjesën e parë është ai vetë që flet, prandaj dhe thuhet në pyetje figurën që përdor plaku. Fjalit, frazat, fjalët me të cilat portretizon plaku veten janë këto. Pasi thot se s'ka më para, u shkund, do të donte të shkonte të vithte, por i duhen njerëz dhe kohë. Pasi dëshpërohet dhe kërkon të vdesë si ndëshkim, duhet të vdesë, vetëm vdekja i lan hallet. Vin fjalët me të cilat portretizon veten si të pazot, si jam i zoti për asgjë, si jam më baba, si varfanjak që s'ka asnjë dysh. Pastaj mankon veten që nuk mendon për vajzat, pra nuk i do ato. Pra e portretizon veten si zemërgur, pa dashuri, dhe shfryn duke krahasuar veten me qenin, ngordh si qenë që je, madje duke shtyrë edhe mëtej, por unë jam i likë se qeni nuk do të sillej kështu. E pra në gjithë këto fjalë apo fjalime të cilat ai e portretizon veten, të vetme figurë stilistike që dalluam ishte krasim me qenin, apo jo? Me që është pyetje një pikëshe, do të mjaftonte ta formulonin përgjigjen me një fjali të thjesht, gjysma e së cilës në fakt është përsëritje pyetjes. Figura stilistike që përdor plaku Gorjo për të portretizuar veten në pjesën e parë është krahasimi, ngordh, ngordh si qenë që je. Kjo me që na kanë lënë dy reshta, se për pikën do të mjaftonte edhe thjesht figura e krahasimit ngordh si qenë. Pyetja 29 është një pyetje dy pikëshe. Në pjesën e dytë Gorjoj fajëson veten në lidhje me vajzat e tij. Cili është faji? Përcaktimi faj do të marrë një pikë, a mendoni edhe ju se kemi të bëjmë me një faj? Jepni një argument mbështetës për përgjigjen tuaj, pra mendimin se ka faj apo jo, merr pikë vetëm po të mbështetet me argument. Siç e shihni, pyetja na drejton tek fragmenti i dytë. Në këtë pjesë Gorjoj tregon se si doli e lapen këta ardhurat e tij etike për të siguruar 1000 frangat për Anastasin, që ajo të kalonte një mbrëmje të mirë. Uron që të mos e gjejnë nesër të sëmur vajzat se mos merakosen dhe arsyeton se më mirë t'ia jap parat të bijës që e shërojnë me përqafimet e saj se sa farmacistit për bardha. Të paktën kështu do ta ngushëllojë edhe atë në mjerimin që e ka zënë apo jo. Dhe pastaj vjen fjalia me të cilën akuzon veten. Vetëm kështu mund ta laj fajin që bëra duke siguruar për veten një të ardhur jetike. Sipas kësaj fjalie, pra faji i tij është që ka siguruar të ardhurat për jetën e vet dhe nënkuptohet nuk ka menduar për vajzat. Ky formulim ose fjalia që lexuam mund të shkruhet si përgjigje për të marrë pikën e parë. Që të marrim pikën e dytë na duhet të japim mendimin ton. Ky nuk mund të konsiderohet faj sepse asnjëra nga vajzat nuk kontribuon për ushqimin, veshmbathjen apo strehimin e plakut. Pra është e logjikshme që ky vetë kujdeset që të ketë një të ardhur jetike. Dhe theksoj jetike sa për të jetuar. Ja ky është argumenti me cilin do të marrim pikën e dytë. Nëse mbajmë mend detaje qysh nga leximi i veprës, ndoshta do të na kujtohet që këto janë të ardhurat jetike bazike të fundit që i kanë mbetur Gjagorjojt, sepse të ardhurat me cilat mendonte të kalonte pleqërinë, të ardhurat e përhershme i ka shitur me kohë për njërën nga vajzat, për Delfinën. Më kanë mbetur edhe 1200 frangat e përvitshme nga të ardhurat jetike, i thot Anastasis. Po çi bë të ardhurat e përjetshme, pyet ajo. I shita, mbajta vetëm këto pak të ardhura për nevojat e mia. Modeshën 12000 franga për t'i rregulluar një apartament fifinës. Nëse në stresin e provimit që vështirë të na kujtohen detajet të tilla, sidomos nëse nuk janë komentuar gjatë kohës kur është analizuar vepra në klasa. Gjithsesi, përfundimi është që nuk mund të konsiderohet faj që njeriu të siguroj një pension minimal për pleqërinë e tij, sidomos kur nuk ka asnjë mbështetje apo për kujdesje nga askush apo jo. Këtu dëgjoj njëzë nga fundi klasë nga ata që gjithmonë shkojnë kundër rrymës. Po sikur të jap mendim të kundërt, të them se kemi të bëjmë me faj edhe ta argumentoj, a e marr pikën? Moralisht jo, por teknikisht nëse argumenton përderisa kërkon mendimin tënd, po. Në fund fundit ky është edhe mendimi im. Të gjitha pyetjet si mendoni, a mendoni ju, jepni mendimin tuaj, kërkoj mendimin e lirë, pro ose kundër. Pyetja 30 ka një konstatim dhe dy nën pyetje që lidhen me këtë konstatim. Konstatimi: Gjagorjoj vuan nga pasioni mbizotrues për të bijat. Dhe nën pyetja e parë ilustrojeni këtë pasion me dy shembuj nga fragmenti. Pra na duhet të gjejmë dy fraza, fjali ose situata nga fragmenti, secila me vlerë në një pikë. Së pari përjashtojmë pjesën e tretë nga kërkimi sepse aty dialogon Delfina me Rastinjakun, pra nuk ka mundësi të gjejmë ilustrime për çështjen tonë. Së dyti të përcaktojmë cilat fraza, fjali apo situata na bëjnë punë që të dimë ç'të kërkojmë. Kur thuhet pasioni mbizotërues, nuk kuptohet fjalë që tregojnë se dashuria për vajzat është mbi gjithçka, edhe mbi dashurinë për veten. Për shembull, kur akuzon veten se nuk mendoj për vajzat, nuk i do ato dhe pastaj e mallkon, ngordh, ngordh si qenë që je, por un jam milik se qeni, qeni nuk do të sillej kështu.
ose kur pasi ka shitur të ardhurat jetike, thot, s'ka gjë, do të ha bukthat, ajo më mjafton të kur isha i ri, do të më mjaftoj edhe tani. Kur thuhet pasion bizotrues, nënkuptohen fjalë që të tregojnë se pasioni për to e verbon, e bën të mendoj jashtë logjikës. Për shembull, kur thot për këdheljet e nasise, do ta shërojnë, më mirë 1000 franga t'ia ja pasaj që mishrojnë të gjitha smundjet se sa një farmacisti. Që ky pasion bizotron mbi gjithçka, madje edhe mbi moralin, për shembull, kur thot se do të shkonte të vithte për të siguruar paratë të bijës. E pra, fjali dhe fraza të tilla ka plot në gjithë fragmentin, aq sa na duhet të përzgjedhim për të shkruar dy. Nën pyetja e dytë e pyetjes 30, analizoni gjendjen shpirtërore të Gorjojit në fragment. Përse rifokusohemi tek dy pjesët e para, aty shohim se Gorjoi është i dëshpëruar, i pashpresë, sepse nuk sheh zgjidhje për hallin që e ka zënë. Ndjet fajtor, nuk jam baba, mallkon veten, ngordh si qenë që je. E uron të vdesë si dënim për paaftësinë e tij, vetëm vdekja e lan hallet. Mbetej në fragment duket i kënaqur dhe i ngushëlluar që ka gjetur një zgjidhje. Më bëhet zemërmal që i kam këtu në kokë ato që do ta gëzojnë hasinë e gjor. Ky trazim shpirtëror që e shpije nga ekstremi në ekstrem, e ka çorientuar, e ka dërmuar atë, e ka shpenat në kufit e çmendurisë. Pikërisht këtë tregojnë të gjitha, veprimet e tij duke shkulur flokët, akuzat, sharjet dhe mallkimet që i lëshon vetes, si jam baba, varfanjak, i mallkuar, ngosh si qen, si jam i zoti. Dhe sidomos pastirmat e dhimbshme, oh, duhet të vdes, oh, koka po më zjen, mu dërmua zemra, oh. Kujdes, na kërkohet jo thjesht të konstatojmë, të tregojmë se si ndihet Gorjoi, po ta analizojmë gjendjen e tij shpirtërore. Gorjoi është i dëshpëruar dhe i pashpresë, sepse nuk sheh zgjidhje për hallin që e ka zënë. Ndihet fajtor, mallkon veten dhe uron të vdesë si dënim për paaftësinë e tij. Ndihet i çorientuar dhe kjo e lodh, e dërmon shpirtërisht, duke e shpënë në kufit e çmendurisë. Shembujt i hoqja, sepse nuk kërkohen ilustrime. Kalem tek pyetja 31, edhe kjo me një konstatim dhe dy nën pyetje. Konstatimi, dialogu në fundin e fragmentit nxjerr në pak karakteret e personazheve. Dhe nën pyetje e parë, krahasoni figurën e delfinës dhe rastinjakut nisur nga ky dialog. Pra, në këtë pyetje fokusohemi vetëm tek pjesa e tretë dhe fjalët kyçe janë karakteri dhe figura. Duhet gjejmë pra tipare që tregojnë karakterin e tyre, cilësi që plotësojnë figurat e dy personazheve dhe këto ti krahasojmë midis tyre. Në fillim të dialogut, rastinjaku na shfaqet i pikëlluar, djaloshi ishte i pikëlluar. Mëtej kur merr përgjigjet e delfinës i trishtuar dhe i dekurajuar, kredhur në mendimet më të trishtuara dhe më dekurajuese. Në fund dihet i zhgënjur, e shikonte botën si një oqean me llum. E pra nga këto ndjesi, duket që Eugeni është ende një djalosh me zemër të dlirë, që beson se lidhja më e fortë midis njerëzve është dashuria, me parime humane, që trishtohet, zhgënjehet kur sheh që ato nuk kanë vlerë. Madje as te gruaja që dashuron, as në këtë shoqëri në cilën do me aq ngulm të hyje të bëhet pjesë. Ndërsa delfina shfaqet e çuditur që Eugeni nuk është gati, si nuk jeni veshur, madje zemëruar kur ai përpiqet t'i kujtojë tatin. Nuk do të më mëson ju detyrimet e mia kundrejt Timeti. Mos më flisni më, do t'ju dëgjoj vetëm kur të jeni veshur. Shkoni asnjë fjalë. Çudia që Eugeni ende nuk është veshur, në kohën kur jati ka rënë thuajse në shtratin e vdekjes dhe pastaj zemërimi i saj e tregojnë delfinën egoiste, të pashpirt, e që vë pasurim para shëndetit të tatit, i cili e ka rritur dhe ka bërë kaq shumë sakrifica për të. Ja ky është krahasimi që do të bëjmë midis dy personazheve bazuar te dialogu i fragmentit. Rastinjaku është një djalosh me zemër të dlirë që beson te parimet humane dhe dashuria, që pikëllohet, trishtohet dhe zhgënjehet kur nuk i sheh ato te gruaja që dashuron. Ndërsa delfina është egoiste, pa shpirt dhe pa ndjeshme, madje ftohtë përballë tatit që po jep shpirt. A me qemi këtu nga analiza që i bëm dialogut, ja gjetëm përgjigjen edhe nën pyetjes të dytë, apo jo, identifikoni ndjesinë e rastinjakut. E pam që rastinjaku ka plohet nga ndjesia e pikëllimit, e trishtimit dhe e zhgënjimit. Kalem tek pyetja 32, shpjegoni kontrastin që krijohet nga fjalët e Gorjoit, do të ha bukthat, kështu që nasia ime do të kaloj një mbrëmje të mirë. Na duhet pra të shpjegojmë se si këto dy fjali bëjnë kontrast me njëra tjetrën. Për ta bërë këtë, na duhet t'i lidhim të dyja me situatën. Gorjoi sapo ka lënë peng të ardhurat jetike, prandaj do të detyrohet të hajë vetëm bukthat, ndërkohë që nasia do t'i përdor të hollat që hoqi nga goja i jati, jo për ndonjë arsye madhore, po thjesht për të kaluar një mbrëmje të bukur balloje. Ai do të vuajë për bukën e gojës që kjo të kënaqet duke vallëzuar në një mbrëmje. Duket qartë pra kontrasti midis këtyre dy fjalive kur vijen pranë e pranë, kontrasti midis nevojës jetike të tatit dhe kënaqësisë të kotë mondane të së bijës, ose midis sakrificës altruiste apo vetflijimit të tatit dhe tekave apo kënaqësive egoiste të të bijës. Vazhdojmë analizën e pyetjes 33. Komentoni shprehjen ad vrasi elegante.
Në fund të fragmentit, kur Delfina e ndalon t'i flasë për gjendjen e rënd të tatit, pasi si pasaj me rëndësishme është balloje që e pretë se sa jeta e tetë, e Eugeni shkon të vishet i të meruar nga kjo atvrasje elegante. Shpërfilljen indiferencën e Delfinës ndaj gjendjes të tatit, ai e konsideron si vrasje, pra sikur ajo vetë po e vret tatin. Në fakt ajo nuk po e vret, ajo po shkon vetëm ballo apo jo. Dhe këtu ndërhyn Balzaku dhe i shton me ironi një elegante, atvrasje elegante. Pra, me këtë mënyrë elegante, pa i ngjyer duart me gjak, pa mbajtur thik, me justifikimin un po shkoj thjesht në një ballo, ajo e ka vrarë tatin. Dhe vërtet sado elegante të jenë sjellje dhe veprimet e saj, atvrasja ndodh, krimi kryhet. Mund të mos ketë gjak dhe thik, por janë pikërisht veprime dhe sjellje, shpërfillja, braktisja, që e kanë vrarë tatin. Balzaku sikur thot, kjo është mënyra se si kryhen dhe fshihen krimet në shoqërinë mondane për të mos bërë skandal. Dhe këtu kalem tek pyetja e fundit me shtjellim për pjesën e dytë të tezës, pyetja e 34. Fjalia e fundit në fragment dëshmon forcën përgjithësuese të Balzakut. Ç filozofi të kohës shpreh ajo? Fjalia e fundit të fragmentit është aty kryen vetëm krime meskine, tha me vete Rastinjaku. Po ka të drejtë kur thotë që tregon forcën përgjithësuese sepse ndërkohë që flet për një krim specifik në një familje specifike, në fund e përgjithëson këtë situatë për gjithë shoqërinë. Nuk janë vetëm vajzat e Gorjoit që e shpërfillin tatin. E njëjta gjë ndodh rëndom edhe në familjet e tjera të kësaj shoqërie, në gjithë shoqërinë. E shikonte botën si një oqean me lum ku njeriu do të zhytej gjerë në gryk, por sa të vinte pak këmb, pra gjithë botën. E sa për filozofin, kur na kërkon të tregojmë çfarë filozofie të kohës shpreh kjo fjali, nuk e ka fjalë për një filozofi specifike tipit pozitivizmi, nihilizmit, filozofi në kuptimin e mendimit, të mentalitetit të kohës. Filozofia e kohës që i bën të bia të jenë shpërfillse ndaj tatit, që e lën atë të vdesë në vetmi, është ajo që mbi dashurinë prind fëmijë ngre dashurinë për paran. Dashuria e cila po e tjetërson njeriu, po e prish këtë shoqëri sepse po prish qelizën e saj familjen. Këtu përfundon analiza dhe komenti pyetjeve me alternativa dhe shtjellim për dy pjesët e para të tezës. Pjesa e tretë kërkon të shkruajmë një ese, zakonisht argumentuese, për një çështje të caktuar, të cilën na jep në një temë që ka lidhje me njërin nga tekstet e tezës, e zakonisht për tekstin jo letrar, si në këtë rast, po nuk është e thënë. Tema e esës të kësaj teze është shkruani një ese argumentuese për temën. Unë asnjëherë nuk heq dorë nga diçka. Gjithmonë e gjej frymëzimin për të vazhduar. Frymëzimi im është dashuria për jetën. Kjo pjesë ka 8 pikë, të cilat, siç e shihni, merren nëse plotësojnë disa kritere. Do të marrim 2 pikë nëse dim ta shtjellojmë mirë idenë. Cilin ide? Në këtë rast që asnjëherë nuk e gjdorë dhe që e gjej frymëzimin gjithmonë për të vazhduar diçka, sidomos te dashuria për jetën. Pra, si do ta shtjellojmë këtë ide? Për të mos hequr dorë duhet durim, vullnet, këmbëngulje, besim tek ajo që po bën, besimi i cili do të jap shtysën për të kërkuar frymëzimin për të vazhduar. Dëshira për të jetuar jetën do të jetë shtysa ose frymëzimi kryesor. Kështu me këto motive do duhet ta shtjellojmë idenë, patjetër duke sjellë edhe shembuj apo përvoja personale që ta bëjmë më të kapshme. Do të marrim 2 pikë të tjera nëse dim t'i organizojmë mirë mendimet në një strukturë koncize, aq sa na lejon faqja e fundit e tezës. Nuk do harrojmë të bëjmë një hyrje që të prezantojmë temën dhe tezën tonë, nuk do harrojmë të bëjmë një mbyllje, ku të bëjmë një përmbledhje, në fakt më mirë një konkluzion të atyre që thamë. Dhe nuk do të harrojmë të ndajmë mendimet, argumentet në paragraf, të cilët duhet i renditim në një mënyrë të logjikshme, të ndajmë çështjet nga njëra tjetra, grupojmë mendimet, argumentet që i përkasin të njëjtës çështje kështu me radhë. Kujdese edhe lidhjet mes paragrafëve, konektorët që të kalohet rrjedhshëm nga një paragraf tek tjetri. Dhe mos harroni, nuk ka nevojë të lihet një rreth bosh mes hyrjes dhe zhvillimit apo mes zhvillimit dhe mbylljes, a? Deri më sot pikët e kriterit stili dhe originaliteti ishin më të vështirat për tu marrë, sepse të kesh një stil të veçantë në të shprehur dhe të jesh original, e këto janë aftësitë lindura pak prej nesh i kanë. Për të paktën më në fund, pas kaq kohësh, kanë kuptuar këtë dhe hartuesit e tezës, sepse skema e vlerësimit ka këtë shënim. Komisioni i vlerësimit do të ketë parasysh që për rubrikën stili, ku deri më sot janë treguar më të rezervuar, të mbahet në konsiderat që shkruesi i esejës është një nxënës dhe jo një shkrimtar. Nëse si ti marrim maksimumin këtij kriteri, pra si ti jemi original, duke qenë vetja, pra ti japim përvoja personale, duke dhënë sa më shumë detaje të cilat jo vetëm e bëjnë më të besueshëm argumentimin, por edhe më të kapshëm, më viziv të themi, duke ndërthurur përshkrimin me rrëfimin apo shpjegimin, analizën me konstatimin, duke përdorur fjalor të pasur, shprehje, idioma. Sa për kriterin e fundit, e ta thot vetë emërtimi, të përdorësh sakt gjuhën, pra të ndërtosh drejt fjalit, të shkruash fjalit pa gabime, të shkruash në gjuhën standarde, të përdorësh drejt aty ku duhet shenjat e piksimit e tjerë. Gjithsesi kemi një fletë të bardhë në fund të tezës, të cilët mund ta përdorim për të bërë paraprakisht një draft të eses, para se ta shkruajmë në të pastrat apo jo.
E pra kjo ishte analiza e tezës së maturës shtetërore, letërsi dhe gjuhë shqipe të 2023-shit. Struktura e saj, fragmentet, pyetjet me alternativa dhe shtjellim, eseja në fund dhe mënyra e shtjellimit të saj. Si që kam thënë edhe më parë, më intereson të për të familiarizohemi me një tezë provimi dhe të mësojmë si ti qasemi apo si të përballemi me të, sesa thjesht komentimi apo zgjidhja e tezës vetë. Shpresoj t'ja kem arritur.